Partisë Demokratike duhet një kryetar i fortë apo një kryesi dhe një forum e drejtuese në bazë që të kenë vendimtarje në duar. Të tjerët duan që të kemi një kryetar sa më të dobët për të bërë pastaj përshesh në Partinë Demokratike. Ne kurdo herë do të luftojmë për një kryetar demokrat, por që të jetë energjik dhe i fortë. Për sa i përket kandidaturave të tjera nga një grup që është i arsyeshuar, rimoderuar, mendon që dhe ata, nëse do të kenë guxim, do të paraqisin një kandidaturë dhe alternativën e tyre? Unë s'di pse të kenë nevojë për guxim kur Partia Demokratike është parti e alternativat të lira gjithnjë brenda programit dhe brenda statutit. Ka kandidatura të tjera që do i paraqiten ju vetë personalisht? Deri tani unë nuk di. Unë për vete nuk kam për të paraqitur kandidaturë. Qëse për një parashikim, kush do jetë fituesi, zoti Polla apo zoti Berisha? Shiko, parashikimet përpara kuvendeve janë të papërshtatshme. Se cili ka të drejtën e plot paraqitjes alternativave dhe të luftës demokratike në parti.